Nuk jeni ju pronari tokës shqiptare dhe fatmirësisht shqiptarët nuk e kanë as pak mentalitetin tuaj racist. Dhe ata, fol në emër të shqiptarëve, fol në emër të asaj që profeson. Si, si. Mos fol në emër të shqiptarëve, fol në emër të Partisë Socialiste. Po ju folët në emër të shqiptarëve, thatë kjo është tokë shqiptare, ku afrohet asnjë huaj këtu. Sa thash kështu? Po kjo nuk është mentaliteti i qytetarëve europian. Me syze dhe me vesh gabuar. Nuk e thash kështu fare. Ajo që thash unë për ta sjellur me një tjetër është minimalisht shqiptar. Lini këto batutat mediokre me syze dhe me janë shumë mediokre në nivel tjetër. Nëse vini për të folur këtu me ne, pak të ngrihuni, mundoni të ngrihuni lartësinë e tryezës. Patjetër. Lini këto batutat e syzeve. Ku qëndon kundërshtia? Toka e shqiptarëve tha. Toka e shqiptarëve. Duhet të ishin pyetur dhe shqiptarët. Shqiptarët, shqiptarët janë popull emigrant, kanë emigruar në gjithë botën. Nëse do të gjenin atje një mikpritje të zotërisë këtu përfaqësues që do të thotë që theuni pas sepse kjo është toka jon, kuptohet që do të kishim të bëni me situata që këtë i keni bërë Italisë ju. O zoti, ka mundësi të mos pojela, mund dhe të duken pas, mund dhe të duken sepse ndryshe asa i zdo të flasit. Anglia, ore mbani debatin tani, po duash digjo, po duash mos digjo. Anglia i thot, o zotri, më li të flas mua, mos më ndërpri. Shkoni këthe unë mbraps, shkoni në Ruanda. Bashk bisedin, debat, bashk bisedin. Bashk bisedin, me qëtësi. Po jo pra me shumë qëtësi, po tani nuk mund të themi faktet pa qëna dhe pasaj të dhemi pas atyre. Fakti pa qënë është që emigrantët, dhe nuk më vjen fare mbart i them Afrikan, sepse mund t'jen Afrikan, Amerikano, Latin, Europian, janë të tërtë barabartë. Dhe nuk kap se i themi po vinë Afrikanët tu, po vinë qytetarë, emigrantë, janë emigrantë, po vinë. Më kujtojnë ata njëre në kohë në Italia, po mbreqin, ku thonë... Në Afrikanë, nuk po gënjemi. Ku thoshin mama mia i Albanezi, ka mundësi sepse... Në Afrikanë po shkojnë më zëdri. Po qarën cje ka mund të jenë dhe nesër pas nesër Amerikanë Latin. Po shkojnë dhe Amerikanë Latin, më... Po po them këto qytet, po këto fakti emigrant. Po, po këto faktikisht janë afrikan. Po mundet mos jenë afrikan, mundet jenë raca të përzierë. Ku e dini ju? E para dhe e dyta jemi duke folur, në Lampedusa nuk kanë. Po patjetër, pse jo? Emigracioni është një krim i grupeve strukturuara dhe ka linja të tjera, ka linja të tjera. Ju lutem. A juve jeni ndjeni të gjitha linjave? Ekziston edhe kjo linjë që të vinë nga Afrika dhe qytetarët që janë. Ta përfundoj zotin Meta se duhet kalojnë një moment tjetër pastaj që shkojnë nga Argentina, në Libi, për të ardhur, për të shkuar në Itali, nuk është e vërtet. Po ti je i sigurt që ka dhe qytetarë jo afrikanë që janë kapur në anijet dhe janë shpëtuar në mes të detit. Dhe s'kanë qenë në gjithë Afrikanë. Mesme, po në pra sigurisht që më lini të mbaroj, ja pra që si janë afrikanë. Dhe mos, Italia... Mos ngecim të këtë debat. Po pra, mos të ngecim. Qëfar do që t'jen? Okay, Ita, marveshja e me Italinë, e thash dhe më parë dhe theksova, bëhet fjalë për emigrantët të cilët do të shpëtohen në detë. Jo emigrantët që mbërin tokën italiane dhe pastaj vinë në Shqipëri në kampën e gjarit. Dakor, këtë kemi të qartë, e kemi diskutuar. Jo, nuk e kemi shumë të qartë, ose të paktën zotëria para folës nuk e kishte shumë të qartë. Vazhdo debatin, mos fol për zotërinë se unë kam të qartë, po vazhdo, mos u merr, vazhdo retorikën për zotërinë. Po ti më ndërpreve dhe po thonë që bim debat, tani thua mos u merë me zotrinë. Po mos më referon mua... Po pa tjetë që do të referojmë, se përsa duaj gjera të gënjeshë, ta më duhet të them faktit dhe vërtetë. Që që më li të mbaroj unë... Pa tjetër, por po më referove gabim, tani edhe herë, se duaj të bim debat, po më referove gabim, duaj të ndërpresa të korrigjoj. E ke gabim. Sa thashu këtë që nuk do shpëdojnë asyre fare se zirë? Po kjo është diskutim, bo që nivel. Jo, nuk është diskutim. Është një fakt juve e shtërmëruat. Dhe unë po e them faktin si që është. Kajqështë. Tani, dalim nga kjo marveshje për emigrantët. Vedim një gjë se është deputeti i Vlorës. Është deputeti Qakut Vlorë. Tani, as kush në këtë qeveri nuk di të thotë se është zjedhur Gjadri dhe Lezhë. Pse jo Vlora? Në këtë qeveri. Qeveria juaj, qeveria e para një zotri. Sepse Italia me Shqipërinë në 70.000 nga Vlora në Brindisi. Pse nuk e ka bërë në Vlorë? A, ashtu. Pse ka bërë një gjadër? Po pra, e bërë 5 herë një të nëpërë. Po kush është pronari Shqipërisë pra, që cakton pikat? Në e thua e ti. Zotriku, ka një marveshje. Se është zgjedhur, më zotri, më thua e ti pëse është zgjedhur, jo Flora dhe... Se jo Durësi. Mund të përsëri të shumë. Ose Palasa, ose Dërmiju. Jo, ka shumë rëndësi kjo. Ka shumë rëndësi kjo. Se ka rëndësi? Do të shpjegoj zotria. Do të shpjegoj zotria. Po do të dëgjoj. Po jo se përsi të djetë... Shkurtimisht, vetëm të lutem që të mos u mbasi minutash. Kur arrihet një marveshje mes dy vendeve, do të thotë që të dyja vendet kanë arritur në një pikë të përbashkët, në një konsensus. Do të thotë që dy grupe ekspertësh janë ulur me njëri tjetrin, kanë bërë të gjitha pikat pro dhe kundra arritjes gjetjes së vendit në koordinatat më të mira, jo vetëm gjeografike, por nga të tëra anët, të patjes së një aeroporti aty afër, të patjes së detit afër, të situatës gjeografike apo të qytetit larg.
dhe kanë vendosur që si pas të dhënave teknike apo geografike si e doni, është menduar që ajo pika ty është pika me përshtatshme për të dyja palët. E qartë. Dhe kjo është një vendosje, kjo është argumenti i marrë, argumenti më i dobët që kam dëgjuar deri më sot për këtë gjë. Po sigurisht, sepse do harxojnë karburant më shumë. Kjo marrëveshje, kjo marrëveshje, sepse kjo është lidhja të lutem. Kjo marrëveshje me kanë zgjedhur sepse kanë aeroportin më i dobët që kam dëgjuar në Vlorë. Ne kemi aeroportin më i dobët i Shqip që kam dëgjuar. Keni bërë aeroportin në Vlorë. Aeroporti Zotrin në Vlorë. Na e tregon pse zgjodhen në Shëngjinin dhe jo në Vlorë. Tani ti do të të them. E ke 70 milje, e ke 120 kilometra. Okej, lidhja të lutem, dalim nga kjo. Kjo Marveshje e italisë dhe e shqiptarë. E ka vendosur atje. Nuk ka pronari. Nuk ka pronari. Marveshje e faktorët arjet një pik. Dua të dalim pak nga kjo.